përshën nga tjere. Dhuna vazhdonte psikologjike, fizike, dhimbja më e madhe që mund të prek një familje. Mirdita nga emisioni Historia ime në televizionin Klan është 30 mars. Ora shënon 12:30, jemi në takimin ton të përjavshëm nga e hëna në të premte, takimet cilat tashmë kanë një fokus, kanë vëmendjen tek COVID-19, është virusi i cili duket se ka gjunjëzuar botën, e kemi thënë shumë shpesh këtë, por kemi që nga muaji janar i këtij viti apo fundi i dhjetorit të vitit kaluar dhe deri tani që bota po përballet me një virus të cilin nuk di si ta luftoj. Dim vetëm ta parandalojmë duke qëndruar në shtëpi, duke u izoluar, duke u vendosur në karantinë, por ndërkohë që shkenca përpiqet të gjejë arsyet dhe të gjejë vaksinën për ta mundur këtë virus. Megjithatë, ne do ta nisim me një lidhje të drejtë për drejtë me Eugen Atominin, e cila është mjeke, është nga Instituti i Shëndetit Publik, është pjesë e task forces që ka ngritur Ministria e Shëndetësisë në Shqipëri për të përballur me COVID-19. Do t'japim informacione të tjera gjatë emisionit të sotëm. Ajo që duhet shënojmë nëse do t'i referojmë statistikave është që deri tani kemi 11 humbje jetësh dhe kemi 223 raste të prekur me COVID. Për fat të keq është zgjeruar disi gjeografia e tij, ne shohim edhe në tabelë rastet e konfirmuara pozitiv me COVID-19, kemi Tiranën me 124 raste, mëtej Durrësi 14 raste, Lushnja 4 raste, Kavaja, Elbasani, Korça me radhë deri në Mirdit dhe në Vaun e Dejës ka patur rastet më të fundit. Megjithatë, do të kem lidhje tani me Eugen Atominin, e cila do të na sjellë informacion më të fundit dhe si shihet më tej perspektiva për sa i përket përhapjes së virusit. Bela Merone, ka me lidhje direkte? Ndërkohë që bëjmë gati Eugen Atominin, do kem lidhje direkte me Bela Meron, gazetaren tonë, e cila ndodhet në një nga rrugët e Tiranës. Atëre Bela, të përshëndes. Mirela, ju përshëndesim drejt për drejt nga bulevardi Gjergj Fishta, një nga bulevardet më të rëndësishëm dhe më të frekuentuar të kryeqytetit. Jo më kot zgjodhëm këtë vend, janë minutat e fundit drejt orës 13:00 që tashmë është kthyer një nga oraret që na frenon të gjithëve lëvizjen dhe të drejtën për të qarkulluar. Një drejt që tashmë u bë vetëm me një arsye të rëndësishme për dal nga shtëpia fal masave të reja. Ne jo pa qëllim kemi zgjedhur kryqëzimin pranë shkollës Vasil Shanto, një kryqëzim me mjaft lëvizje, por jemi dhe para dy pikave të shitjeve, të frutave dhe perimeve, për të vënë re nëse qytetarët janë bindur masave të fundit të qeverisë për të dalë më pak nga shtëpia dhe vetëm njëri prej antarëve. Ka ende qarkullim njerëzish, blerjesh, këtu ku jemi konkretisht të dy pikat siç e përmenda, njëra prej tyre është e mbyllur, nuk e dim arsyet nëse janë mbyllur në shtëpi edhe pronarët e kësaj pike shitjeje, apo kanë menduar që tashmë do të binte fluksi i qytetarëve dhe blerjeve, ndërsa pika tjetër ka pasur pa arreshtur blerje dhe qytetarë të shumt, por nga vëzhgimi që kemi bërë deri në këto momente, kemi vënë re se vetëm një qytetar ka bërë blerje, pra kanë qenë jo të shoqëruar. Lëvizje ka ende, edhe nga këmbësor, edhe nga makinat, nëse kamera më ndihmon, për të parë bulevardi vjen të jetë i mbushur me qarkullimin dhe lëvizjen e automjeteve. Pak më poshtë shohim edhe forcat e policisë të cilat survejojnë lëvizjet. Në fakt janë minutat e fundit. Besoj që fluksi do të bjeri me kalimin e minutave. Janë minutat e fundit, mbetemi me pamjet e drejtë për drejta. Ora është 12:32, në orën 13 natyrisht që është orari limit i mundësisë për të dalë dhe për të bërë pazaret, aq më tepër që duke nisur nga dita e sotme do të jetë me leje edhe kryerja e pazareve apo shërbimeve të ditës, një leje të cilën mund ta përfitojmë online përmes faqes e-Albania ose përmes një numrit të dedikuar dhe një mesazhi të cilin ne e dërgojmë në numrin identifikues kartës së identitetit, mëtej orën që duam të lëvizim dhe do të presim mëtej përgjigjen që do të na kthehet. Vetëm kështu mund bëjmë pazar që sot e tutje dhe duhet ta respektojmë këtë rregull sepse është një rregull i vendosur për të gjithë. Ndërkohë që gjyshet, moshat e treta duhet të qëndrojnë në shtëpi, do të gjendet një mënyrë jo vetëm përmes përfaqësuesve të bashkisë, por edhe përmes njerëzve të tyre të afërt për t'i ndihmuar në këto ditë
që ta kalojmë pra në këtë mënyrë me sa më pak fatalitete, me sa më pak humbje i jete, situatën e COVID-19, jemi me pamje të drejt për drejta nga Tirana. Janë vlerët e momentit të fundit, jemi në transmetim të drejt për drejt, ora shënon 12:34 minuta. Në orën 13, gjithçka mbyllet, janë njerëzit të cilët si duket e kanë lënë për këtë moment fundit me idenë që nuk ka fluks, kam idenë. Të gjithë mendojnë që ndoshta në orën 12:30 është një orë oportune që nuk ka shumë fluks dhe njerëzit dalin për të bler perimet e freskëta apo pazaret e ditës. Pa. Mirë, Bela, ne do të kemi një lidhje tjetër në mbyllje të edicionit. Kur ka ardhur, pa. Do të kemi një lidhje tjetër në mbyllje të emisionit, kur të ketë hyrë edhe ora 13 dhe të shikojmë se si zbatohet regjimi mbas orës 13 kur të gjithë duhet jemi në shtëpi. Por si është situata me Covid-in dhe si është perspektiva, si e shohin mjekët e kam në fund Eugena Tomini në lidhje. Eugena, të përshëndes. Ju përshëndes edhe unë Mirela. Atëre, rastet më të fundit, shifrat janë 11 viktima, 223 raste në mos gaboj? Eksakt, 223 raste në total të konfirmuara, vetëm 24 orë të fundit, 11 raste pozitiv nga 90 të testuar. Në fakt, me aq sa shohim, duke qenë se raportojmë Italinë, Spanjën, a duket sikur nuk janë ato shifrat agresive, për fat të mirë ne nuk kemi statistika agresive dhe në raport me popullatën? Shumë e vërtet, Mirela, gjykimi juaj është shumë korrekt. Duke parë një rrethim nga të gjitha anët që kemi një agresivitet të transmetimit të virusit Covid, duket që Shqipëria po përjeton një intensitet të ngadalt me një ritëm pak a shumë të njëjtë në këto ditët në vijim, java që lan pas, po përsëri ka pasur një pozitivitet me një trend të qëndrueshëm dhe shpresojmë dhe në vijim të kemi të njëjtën situatë. Pavarësisht që po testohet çdo rast i dyshuar dhe të gjithë kontaktet e rasteve pozitive, të cilët janë të mundshëm për të shfaqur shenjën klinike të Covid. Sa janë të shtruar në pavion? Aktualisht janë 74 të hospitalizuar, 7 për cilëve janë në reanimacion dhe vetëm 4 për tyre janë të intubuar dhe që kërkojnë asistencë reanimatore më specializuar nga 3 personat e tjerë që përsëri gjenden në këto kushte. Pjesa tjetër e të hospitalizuarve që janë në pavionet përkatëse të shërbimit të sëmundjeve infektive, gëzojnë një gjendje stacionare e monitoruar nga shërbimi specializuar infektiv. Shpresojmë që kjo situata aktualisht të procedojë deri në përfundim të terapisë dhe ndjekjes nga ana klinike në të njëjtën situatë, të mos agrasohen shenjat klinike, por të vazhdojnë në të njëjtën ritëm dhe intensitet. Sa është mosha mesatare e të shtruarve, Eugena? Do të thënë, ka edhe mosha të reja që janë prekur? Mosha mesatare të gjithë të prekurve të hospitalizuara. Të shtruar në spital? Është të shtuar në spital, është 63.2 vjeç. Qartë. Nga 4 personat që ti më the që janë me frymarrje të drejtuar, çfarë moshe janë? Ata, mosha mesatare e tyre është, do të thënë, varion midis 60-75 vjeç, dhe ndërkohë që pjesa tjetër e pjesës intubuar, ndërsa pjesa tjetër është edhe nën 60 vjeç. Megjithatë, duke nisur përsëri nga metodologjia që po ndjekim deri tani, edhe Italia, edhe Kina në fakt, patën një përballje të parë, u duk sikur ra numri i të prekurve dhe i fataliteteve, pastaj ka patur një valë të dytë më agresive. Jemi bërë gati që ndoshta mund të ketë kjo javë apo java tjetër një agresivitet shifrash? Sigurisht që pritet trend në rritje të rasteve pozitive dhe sigurisht këto 2 javët që ne kishim parashikuar si piku i shfaqjes së rasteve pozitive shtyhet pak në kohë. Që efekte kanë dy masat ekstreme të distancimit social prej 40 orësh, të cilët bëjnë një kufizim më të theksuar të distancimit social, dhe sot një mas tjetër e përshkallëzuar, e dalis vetëm të një personi nga shtëpia, sipas një sistemi të regjistruar që edhe juve e përmendët pak më përpara, bëjnë që distancimi social të thellohet akoma më shumë. Dhe ky distancim do të pengojë dhe transmetueshmërinë e virusit, sepse normalisht në qoftë se këto masa do të ishin lënë
të pa vendosura, kurva epidemike e shfaqjes pozitivitetit do ishte në nivelet larta aktualisht që flasim. Dakord, këto dy masa duket se do ta frenojnë, sidomos e shtun e diela e cila është një karantinë totale, gjysma e të shtunës komplet e diela, ato 40 orët që ju përmendët mund të jenë ndihmuese. Megjithatë, a prisnin që të ketë përsëri një val tjetër ndoshta nga java e dytë ose më saktë, është prilli muaji i testit, nëse kalojmë prillin me këto shifra, mendojmë që e kemi fituar betejën e pranverës paktën me Covidin, se nuk e dim në vjeç çfarë ndodh. Sigurisht që deri në javën e dytë të prillit do jemi në pritje të një trendi të lartë të numrit rasteve pozitive. Dhe më pas, ndoshta do fillojmë një tendencë në ulje, por gjithçka në pritje, në varësi të periudha inkubacionit ndikon shumë negativisht, sepse është një periudhë e gjatë dhe keni thënë dhe ju e kemi thënë e kemi mbështetur gjithë bashkë. Dhe kjo ka negativizmat e veta. Po sigurisht që java e 3 e prillit do të shënojë ndoshta edhe një trend drejt zbritjes, po duhet parë trendi i ngjitës një herë fillimisht, që besoj 2 javët e para të prillit do jenë vendimtare. Më pas do të shikojmë tendencën në ulje, jo vetëm prej stinës, por edhe faktit të përshkallëzimit apo të mbajtjes së masave të përshkallëzuara të distancimit social. Sigurisht që edhe monitorimi gjatë stinës verës do vazhdoj po i njëjtë, virusi nuk mund të zhduket sa të hapim me të mbyllim sy. Pra vera dhe në vazhdim, sigurisht që vjeshta do ta risjellin sërish Covidin, po deri atëherë kemi shumë kohë përpara, Mirela. E qartë. Megjithatë, për sa i përket këtij izolimit, karantinës, ti si mjeke, çfarë parashikon? Deri kur do të ishte këshilla jote të vazhdonte kështu ky regjim? Unë do bashkohesha plotësisht që ky lloj regjimi të vazhdonte deri në javën e 3 të prillit. Pra deri në javën e 3 prillit ti mendon që ne duhet jemi me këtë regjim dhe pastaj ndoshta më vonë të fillojmë pak liberalizimin. Të zbusim pak më shumë te grupet që janë grupe aktive të punës për të mos penalizuar kaq shumë edhe ekonominë shqiptare. Ndërkohë kur them grupet aktive, flas për grup moshën të cilat janë më pak për të predispozuar për të shfaqur klinik, për të vazhduar për të mbajtur distancimin social te grup moshat e treta dhe të qëndrojnë sërish në shtëpi duke vazhduar me ato mbështetjet sociale të mbështetjes nga moshat e reja kundrejt moshës së tretë, por mosha aktive duke respektuar masat e distancimit social, qoftë edhe në vendin e punës, duke respektuar kushtet e higjienës maksimalisht, sepse ne tashmë, Mirel, kemi ndryshuar sjellje. E vërtetë është. Ka më takime, më si më përpara. Dhe ky ndryshim i sjelljes do jetë rutinë jona. Dhe aktivitetet ekonomike, unë pretendoj dhe supozoj që mbas javës së 3 të prillit duhet të fillojnë të aktivizohen, kryesisht mosha aktive mbi 20-45 vjeç në këtë rang të grup moshës, për të mos penalizuar dhe mos paralizuar totalisht ekonominë shqiptare. Dakor, Eugena, unë të falenderoj shumë. Edhe një pyetje e fundit në fakt ka të bëj me frymën e ekipit. Si është task forca, si janë mjekët, e di që doktor Brataj është i prekur nga COVID-19 dhe po e vazhdon betejën e tij në shtëpi, si me Covidin dhe ashtu edhe në detyrën e tij si drejtori i urgjencës, vazhdon në fakt japi mesazhe. Ndërkohë si është fryma e mjekëve, bluzave të bardha, të cilët për ditë janë me të smurët me Covid, për ditë ekzaminojnë të prekurit e parë, ju si jeni, apo lodheni ndo pak, apo si? Mirel, fluksi i punës është i jashtëzakonshëm dhe për më tepër shërbimi smundjeve infektive dhe tashmë Covid-2 që janë gatishmëri për të pritur pacientë të tjerë, sigurisht që ka pasur edhe ndjenjë emocionale negative dhe pozitive njëkohësisht, sepse përveç të anës e erët kemi pasur dhe të riktheruar dhe kjo është një gjë shumë pozitive dhe solidarizimi i mjekëve është parë dhe po vazhdon dhe të mbetet fuqishëm linja e parë. Po pa haruar dhe pa përmendur anën e mjekëve epidemiologë, të cilët janë në terren duke gjurmuar, është një solidaritet i përbashkët të gjithëve. Megjithatë të themi që gjithë së bashku duhet solidarizohem që ta kapërcejmë këtë situatë vështirë, sepse të veçuar nuk do mundemi dot kur të bëjmë ballë virusit padukshëm.
Qartë, Eugena, të falenderoj, suksese më tej, kujdes edhe do të kemi lidhje të tjera së bashku dhe njëkohësisht mirënjohëse, unë dhe të gjithë ne, mirënjohje për gjithë mjekët tanë, kemi sytë të këta, kemi jetën tonë në duart e tyre, këtë nuk duhet të harrojmë, ndaj të ndihmojmë në këtë betejë. Ata janë në vijën e parë të frontit, e vetmja gjë që mund të japim në këto momente është të qëndrojmë në shtëpi, t'ju bëjmë më të lehtë, mos të shkojmë me fluks si të smur, sepse nuk e përballojnë dot, megjithatë deri tani po mbahen dhe po ja dalin shumë mirë. Ne do të vazhdojmë të trajtojmë temën e kësaj situate anormale. Është një situatë të cilën nuk e kishim menduar ndonjëherë, mund ta kemi parë në skenare filmash dhe natyrisht që të tërë jemi pak a shumë në pushtetin e një paranoje, apo të një depresioni, apo të gjendjeve të caktuara të ankthit që krijon pikërisht mbyllja në karantinë dhe duke dëgjuar informacione përballë një virusi të cilin nuk e njohim. Si mund të luftojmë këtë gjendje? Si mund të dalim, ose më saktë si mund të racionalizojmë kthjellësinë tonë dhe mekanizmat tanë mbrojtës përballë depresionit në një situatë të tillë? Do të kem të ftuar tani në studio profesoren Genta Qiriako. Genta, urdhëro, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, Mirela. Kënaqësi që të kam në studio. Gjithashtu. Tani kemi mësuar këto rregullat e mos takimit. Në fakt, kjo po shoqërohet dhe me një ndryshim sjellje, gjithë kjo situatë, kështu që ndoshta do të ishte mirë që të vendosen edhe mënyra të reja sjelljeje që në një farë mënyre na mbronin. Mendojnë që do ta kemi këtë mënyrë sjellje dhe kur të mbaroj karantina? Unë mendoj që duhet ta kemi në mendje. Duhet ta kemi në mendje sepse në mos ky virus qarkullojnë plot mikroorganizme të tjerë, të cilat mund të përhapen në rrugë të ngjashme. Kështu që nuk është keq të fillojmë të mendojmë për qasje të tjera sociale. Ne jemi dhe mesdhetar, ne duat të takohemi, të përqafohemi, të kemi ato impulset tona. Në fakt që në fillim të epidemisë, neve këtë patëm si shenjë të parë edhe në departamentin ku unë punoj, me kolegët rinim larg dhe thonim nuk ka më takime, puthje, përqafime të panevojshme. E qartë, po edhe duket në fakt sikur këto vendet e ngrohta po ta kapim kështu Spanja, Italia, njerëzit. Dhe prandaj duket sikur lidhet në numrin e lartë. Megjithëse dhe britanikët që janë të ftohtë nuk është se po ose Amerika. Amerika, njerëzit atje vërtet nuk takohen dhe përqafohen kaq shpesh. Megjithatë, ju përfaqësoni një platformë të mbështetur nga Bashkimi Evropian, Fight Depression. I fight depression. Unë luftoj depresion. Po, I fight depression, pra, unë luftoj depresionin. Ma thuaj me pak fjalë çfarë është kjo platformë? Që prej 3 vjetësh Shqipëria është bërë pjesë e këtij projekti, le të themi shumë të madh, ku përfshihen rreth 11 vende të tjera të Europës perëndimore, ndërto vetëm Shqipëria dhe Kosova janë vendet, le të themi, me nivele të ardhurash të ulët dhe të mesme. Gjithë pjesa tjetër janë pjesë të Bashkimit Evropian. Është një platformë e cila ofrohet falas dhe synon trajtimin e depresionit në kushte ideale si që jemi tani, kur pra individi nuk ka mundësi të kontaktoj një profesionist shëndetësor. Le të themi është një metodë alternative trajtimi, sepse sigurisht depresioni apo problemet e tjera të shëndetit mendor, patjetër që kërkojnë kontakt me specialistin përkatës. Por kjo është një mënyrë që do ta shikojmë ndoshta hap pas hapi që ka dhënë efikasitet, është konsideruar bazuar në evidencë se një nga metodat më të mira në platformat online për të ndihmuar personat pra që kanë probleme me shëndetin mendor. Por do të themi që ka një lloj limitimi, jo të gjithë personat me depresion mund ta përdorin atë, bëhet fjalë për format e lehta dhe mesatare. Si ta kuptojmë këtë formën e lehtë dhe mesatare? Se tani në këtë situatën që jemi, ne kemi ca patologji të gjithë njësoj. Pra, shumë e vërtet. Ka ankth, ka pasiguri. Duhet kemi parasysh që kjo situatë reale në cilën ne po jetojmë është një situatë normale që të shoqërohet me rritje të nivelit të stresit dhe të ankthit. Të gjithë ne që jemi këtu në një farë mënyre, qoftë edhe të influencuar nga informacioni që marrim nëpërmjet medias, qoftë edhe nëpërmjet punës që ne bëjmë, jemi të mbi ngarkuar me një nivel stresi. Por kjo do të thotë që ne jemi të smur, absolutisht. Për të diferencuar nëse hyn në atë kategori personash që duhet të shikohemi për të trajtuar, apo jo, ka një lloj vlerësimi fillestar, të cilën e ofron dhe platforma. Në momentin që hyhet në platformë, gjëja e parë që bëhet është plotësosh këtë pyetësorin. Është një pyetësor vetëm me 9 pyetje, që është një pyetësor standard, përdoret gjithandej madje edhe në kontrollin e check-upit, është pjesë e kontrollit, që të evidenton në çast nëse ti ke apo jo shenja të depresionit.
Dhe nëse është depresion madhor, pra i rënd, shenjat janë të tilla, personi pra mund të ketë tentativa për vetvrasje ose ka menduar, ka her pas here kthime të situatave të depresionit, pra nuk janë gjendje të stresit të tanishëm që lidhen vetëm me Covidin. E qartë. Ne do ta shtjellojmë gjatë gjithë emisionit në fakt këtë platformë sepse është shumë interesante, është një platformë e shtrirë. Mendoj që është në momentin e duhur. Dhe është në momentin e duhur, një platformë cilën nuk ka asnjë problem që secili nga ne ta testoj, të kaloj testin e parë, se ndoshta nuk kemi probleme, dhe ata që mundet edhe ta kalojnë testin nuk ka asnjë problem. Shumica nuk kanë probleme, do ta kemi parasysh këtë. Shumica nuk kanë problem. Edhe ata që mund të kenë problem nuk ka pse të kenë turp, sepse nën karantinë ne po ndryshojmë, është globi që po ndryshon mënyrën e të jetuarit, kështu që nuk ka më as turp dhe as stigëm që të themi që po unë kam një problem dhe dua ndihmë. Por përpara se ta shtjellojmë këtë, në fakt unë do ta sjell një rast pozitiv, sepse do të kemi një intervistë në lidhje me Skype me një të ri i cili është shëruar nga Covid, ai është Erind Cara. Erind, të përshëndes. Përshëndetje, Mirela. Në fakt të kam parë gjatë këtyre ditëve në ekran edhe të uroj një herë që ja hodhe Covidit, nuk ishte si të ndodhte ndryshe, ti je i ri, je vital, je në formë, sidomos që do ta mundje Covid-19, apo jo? Faleminderit. Normal, është diçka që base edhe nga kushtet e mia, duke qenë se jam marrë me aktivitet, mosha normal janë faktorë që ndikojnë për ta kaluar me sukses. Kur ka qenë testi që dole negativ, sa ditë ka që... Me datën 23, 7 ditë, para 7 ditësh. Për para 7 ditësh. Paka shumë si u infektove? Kur pe shenjat e para që e kuptove që e me Covid? Të them të drejtën edhe vetë nuk arrita një finalizim që ta ndaja se kur e mora, apo duke qenë se kalova një periudhë ftoje për 7 deri në 8 ditë në shtëpi, e cila ishte me temperaturë, kalon nga 37 gjys deri në 39 gjys, ishte një periudhë gati 7-8 ditë që ishte kështu. E shoqëruar me djerë se kjo e morëm si një ftoje, normal, pneumoni, edhe u kurova për këtë, pneumonin. Pas i kalova dhe terapinë e gjitha këto, po filloja dhe ndjeja pak vështirësinë frymare, gjë që më bënte shumë përshtypje se s'kisha pas asnjëherë, duke qenë se bëj një jetë aktive, merrem me sport gjithkohë, 6 herë në javë. Për më tepër pastaj u drejtova spitalit Sanatriu, ku dha atje më njëherë më rekomandun që të bëja një skaner, gjë e cila sollit që kishte disa problematika, po për të ndarë tamam normal duhet bëj dhe testi, tamponi i cili është për sa i përket diagnozës së COVID-19. Pastaj me diagnostikim, me bërjen e testit të drejtuam me njëherë spitalit infektiv, ku dhe pritëm përgjigjen dhe më pas u shtrova në pavionin e infektivit. Sa ditë qëndrove i shtruar? 10 ditë. Ditën e 10 kam dalur, mi fjalë, nga spitali. Pas 2 testeve negative, gjë që u bën mi fjalë në spital, më njëherë dola. Si ishin ditët në pavion? Do vetëm cili është mjekimi? Nuk e di, çfarë protokolli ka për njerëzit që janë të prekur me Covid në fazën tënde që ndoshta është fazë lehtë? Të them vërtetën, për sa i përket protokolleve, mbase është më mirë edhe të flasin ekspertët vetë, mbase nuk më takon mua. Duke qenë se jam edhe vetë staf mjekësor, është diçka mbase që është kompetencë e tyre për ta dhënë. Po jam i mendimit, duke qenë se rasti im ishte një rast mbase pak më i lehtë se rastet e tjera ku nuk kisha nevojë për oksigjenoterapi, siç mund të ishte edhe gjithë rastet e tjera që ishin normal me terapi me oksigjen. Unë isha pak më mirë, nuk është se kisha probleme të theksuara me frymarrjen. Mbase ditët pas terapisë që mora dhe atje u lotësova pak, nuk diskutohet edhe kjo pjesë. Po besoj se për sa i përket protokolleve dhe mjekimit është më mirë të flasin ekspertët që mos të hapet një panik që gjithë të drejtohemi nëpër farmaci të marrim këto medikamente si janë zgjidhja, pasi mund të kenë efekte anësore për dikë tjetër. Të kuptoj. Erin, ti kishe natyrisht kontaktet me botën përmes internetit, apo si ishte dita jote atje? Normal, kur isha atje 24 orë nuk është se kisha një diçka tjetër për të bërë, përveç se për të lexuar diçka ose për të kontrolluar dhe situatën se si vjen në Shqipëri dhe jashtë saj. Po duke parë rastet se si po ndodhi, si ishte situata në Itali, normal të vinin shumë mendime në kokë dhe ishte diçka që
Në një moment caktuar mendoja mos vallë do jetë edhe këtu ose do shkoj edhe unë. Po isha pozitiv, pasi shikoja veten time, gjendjen time fizike, e normal isha më mirë se ato që shikoja në për spital ose pavion. Pate ndonjë moment frikë, ke patur ndonjë moment që the Mbase në momentin kur mora vesh që isha pozitiv, ishte diçka më bën të përshtypje, si ka mundësi, nuk është se kam abuzuar asnjëherë as në duanin as me alkool, ishte diçka që erdhi kështu si e papritur. Po duke lexuar që kisha lexuar edhe më përpara për sa i përket Covidit, mendoja se ishte diçka që do kalohet si çdo grip tjetër mbase edhe ky, pavarësisht se ka ato problematikat më të mëdha për sa i përket frymarrjes. Po besoj se për moshën time dhe për ne të rit është më i lehtë për tu menaxhuar. Me familjen si mbaje kontaktet, me telefon apo Po, isha gjithmonë në telefon, video call, edhe normal ato ishin në shtëpi në izolim, ishin edhe në ato merakun se unë isha vetëm andaj nuk më vinin dot më shikonin nga afër. Po gjithmonë kemi qenë kontakt, normal. Nga telefoni gjithmonë. Kishit merak, natyrisht kishin merak për ty, besoj. S'bëhet fjalë, normal. Ishte diçka që ishte e papritur për gjithë, nuk e mendonin fare. Pavarësisht se ato gjatë periudhës që unë kalova në shtëpi këtë temperaturën dhe mi fjalë pneumonin, ishin ato që më kanë shërbyer gjithkohës, isha dhe unë merak, mos vallë ato janë të infektuar dhe nuk kenë problematika. Po si është situata në familjen tuaj? Ka të prekur të tjera apo janë negativ? Jo. S'kan pasur asnjë problem. I vetmi person që isha unë që dola pozitiv dhe shfaqa këto problematikat që ishin mi fjalë më përpara. Po ato janë shumë mirë, nuk kanë asnjë shqetësim, s'kan pas asnjë problematik. E qartë. Ke kaluar 7 ditë mbasi ke marrë testin negativ, do të thotë që do rish edhe 7 ditë të tjera në këtë karantinën e detyrueshme për 14 ditësh. Tani ke bërë një listë se çfarë do bësh mbas 7 ditësh kur të dalësh nga karantina. Se di, mbas do filloj ajo, rutina e përditshme, puna e çdo gjë tjetër. Normal ja uroj të gjithëve që kjo situatë kalojë sa më shpejt dhe t'i kthejmë jetës normale. Po besoj se do jetë diçka më shumë pozitive. Pavarësisht se kam pas një jetë super aktive dhe përpara me punën, sportin e gjitha me radhë, po do shfrytëzohet akoma më mirë çdo sekondë. Dëgjoj, ti je një i shëruar nga Covid-19 edhe ne dëgjojmë shumë historia të ndryshme, por kur dëgjojmë që një djalë si ti na flet për Covidin, në fakt na qetëson që të gjithëve, sepse mendojmë që duhet të mos kemi kaq shumë ankth, sepse i dilet dhe Covidit. Por unë do doja një mesazh nga ty për gjithë njerëzit që edhe janë mërzitur në shtëpi, që ndonjëherë masat shtrënguese ju duken të tepërta dhe thonë për që janë këto masat rimbyllur, mos dalim etj. Ti që e ke kaluar, mund na japësh një mesazh në njerëzve që nuk e dim nëse e kemi apo jo, por ndonjëherë mërzitemi me karantinën, me izolimin. Kam përsëritur disa herë në shumë intervista dhe besoj se është momenti i duhur që të sensibilizohemi të gjithë. Është një situatë që nuk po e kalojmë vetëm ne si popull, po e kalon gjithë bota. Kështu që momenti edhe gjëja më e rëndësishme është të rrim të qëndrojmë brenda, të rrim të kalojmë disa momente të bukura që mbasi i kemi kërkuar gjithmonë, po s'ka qenë e mundur për arsye më të ndryshme. Qëndrojmë pranë familjes, të kalojmë mirë, të kemi kujdes, të mbajmë higjienën pastër, sa më pak kontakte me persona jashtë. Normalisht duhet të mbajmë gjithmonë ato masat dhe distancat edhe në momentet që shkojmë për të blerë diçka apo të kryejmë disa nevoja personale, që janë farmacia ose mjeku ose diçka tjetër. Kështu që i bëj thirrje të gjithëve, edhe të rive sidomos, pasi ne jemi mbase faktori ose një faktor i rëndësishëm që mund të lëvizim dhe dalim të kryejmë për sa përket furnizimeve, gjërave tjera. Bëjmë shumë kujdes kur dalim jashtë, pasi mund ta marrim atë virus në një ambient ku as nuk e mendojmë dhe ta sjellim në shtëpi dhe të infektojmë familjarët tanë. Kështu që mbase ne kalojmë pas një problem, po duhet të jetë një risk shumë i madh për personat që kemi në familje, prindërit, gjyshërit e kështu me radhë. Kështu që besoj se është momenti i duhur të kërkojmë edhe të bëjmë masa maksimale për sa i përket higjienës dhe kujdesit tonë personal. Dhe gjithashtu duhet bëj edhe një thirrje shumë sensibilizuese për gjithë, mbase të gjithë kemi miq ose komshi ose në pallat ose në shtëpi private që nuk e kanë mundësinë në këto kushte që jemi që të dalin të bëjnë disa blerje për arsye nga më të ndryshmet. Bëjmë edhe ne më të mirën tonë, shkojmë dhe të çojmë diçka dhe të ndihmojmë dhe ato familjarët të cilët mbase s'kan mundësitë e tyre ekonomike për ta bërë.
Kështu që t'i ndihmojmë gjithë dhe ta kalojmë gjithë bashkë këtë situatë. E vërtet. E cila ka kap gjithë botën dhe është momenti i duhur që të tregojmë se sa bëjmë për njëri tjetrin. E vërtet, Erin, du të falenderoj për gjithë mesazhet që dhe sidomos për këtë mesazhin e fundit, një solidaritet që duhet të tregojmë të gjithë për moshën e tretë. Të mendojmë një moment që janë gjyshi dhe gjyshja jonë, që janë prindrit tanë. Patjetër. Një rrethan mund t'i ketë sjellë të jenë vetëm, por nuk duhet të ndihen vetëm, ndaj secili nga ne të bëjë detyrën e tij dhe besoj se të gjithë bashkë do të dalim. Të falenderoj edhe një herë për mesazhin që dhe shëndet, kujdes dhe planifiko pushimet e verës tani, ndoshta në intervistat e tjera do na thuash si do t'ja kalosh. Kalo mirë. Faleminderit. Faleminderit. Isha me Erin Carën, një mesazh shumë optimist. Shumë optimist. Dhe që këtë duhet të themi, besoj të gjithë, që shumica e personave që preken nga Covidi do kenë këtë ecuri, ose kanë patur këtë ecuri. Ky është mesazhi që duhet përçojmë, sepse kjo është e vërteta, Mirela. E vërtet është të gjithë. Duhet të shikojmë anën pozitive të situatës dhe jo anën negative. Ata që janë më të rrezikuar natyrisht dihet që është mosha e tretë, duhet të kemi shumë kujdes për ta dhe janë një kontingjent edhe që mund të preket shëndetin mendor. Po, por të rinjt janë kontingjenti i mbartësve. Pra, për fat janë ata të cilët e mbartin virusin, sepse pavarësisht se ja dalin, kanë organizmin e fortë, duhet të kenë kujdes sepse mund të bëhen mbartës për të tjerët, ndaj duhet me shumë kujdes, duhet vendosur një ekuilibër i tillë. Megjithatë, mesazhi i Erin Carës ishte shumë domethënës, ndaj kujdes mos të infektohemi, por edhe nëse kemi simptomat mos ta marrim me panik, sepse është diçka që kalon, por vetëm thjesht do vëmendje. Vetëm problem është zgjat pak më shumë nga një grip i zakonshëm. E qartë. Megjithatë, ne do të flasim për platformën I Fight Depression, pra unë luftoj depresionin, sepse është një platformë e cila sidomos në këto kohë ku njerëzit janë të mbyllur, ne jemi në ditën e 18 të karantinës, natyrisht që kanë filluar ngarkesat, shenjat e para, patologjitë e para, ndoshta. Mbas hapësirës publicitare do ta shtjellojmë edhe më shumë në studio, ju pres. Te Historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 44 44 4 ose nëpërmjet e-mailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Themi në studio, në fakt do ta vazhdojmë bisedën Genta me një lidhje të drejtë për drejtë me Londrën. Është Arlinda Cerga, është profesore, doktore, psikologe, kërkuese shkencore atje, e cila na bashkohet në këtë moment. Arlinda, të përshëndes. Përshëndetje. E para njërë, si është situata me Covidin në Britani dhe nga pikpamja psikologjike, si po e përjeton populata atje? E pa qartë se kudo tjetër. Është ka paqartësi në lidhje me mënyrën se si qeveria ka reaguar ndaj këtij epidemie dhe pastaj që u kthye në pandemi. Ka ndryshuar mënyra se si janë drejtuar, se si kanë punuar në lidhje me testimet. Unë punoj për Institutin e Shëndetit Publik në Londër dhe e shikojmë dhe ndjejmë domethënë që gjithë kohës që ka ndryshime në mënyrën se si përgjigjemi. Tani ka rreth 20 persona që janë konfirmuar me smundjen e Covidit. Megjithatë, ky numër është shumë i vogël se sa numri normal, pasi në 14 mars qeveria ka marrë vendim që të mos bëjmë testime në mas, nëse personat nuk janë në grupet e rrezikut. Pra numri është shumë i madh. 140 janë shëruar, që është një lajm i mirë, dhe kemi pasur rreth 1200 vdekje deri më tani. Për sa i përket shëndetit mendor, ka pasur dhe ka gjithmonë një interesim dhe mjaft madh, pasi ka një lidhje tepër të fortë gjendja dhe shëndeti mendor me shëndetin fizik. Janë faktikisht lidhura sepse krijojnë shëndeti mendor është konsekuencë dhe shkak
i problemeve të shëndetit fizik. Gjithashtu ka një kosto jashtëzakonisht të madhe problemet të shëndetit mendor, mbar të një kosto për ekonominë e një shteti jashtëzakonisht të madhe. Megjithatë të përqendrohemi, Arlinda, të përqendrohemi pak tek platforma, ai fight depression. Ti e menaxhon këtë platformë si për Shqipërinë edhe për Kosovën, kam iden që nga Londra, si është qasja e njerëzve, a ka njerëz që kanë kontaktuar, është shtuar numri tyre, pra si e shikon aplikimin e saj konkretisht? Aplikimi i platformës deri tani është kryer nga qendrat e shëndetit komunitar në Shkodër, Korçë dhe Tiranë, qendra numër 1. Pra, të gjithë personat që kanë pasur nevojë për të përdorur platformën nuk kanë ardhur tek ne, por kanë shkuar direkt në qendrat e shëndetit mendor. Sigurisht unë mund të flas për sa i përket kërkesave që janë në nivel të Bashkimit Evropian, gjithashtu edhe për Mbretërinë e Bashkuar, që ka një rritje mjaft të madhe personave që kërkojnë ndihmë për problemet e ankthit dhe depresionit që janë dy nga problemet kryesore dhe më të shpeshta të shëndetit mendor. Ne këtu... të ndjekim. Doja të shpjegoja që këtu sistemet e platformat digjitale në Perëndim, po sidomos në Mbretërinë e Bashkuar dhe në shumë vende të Bashkimit Evropian janë tepër zhvilluara. Ka mbi 2 dekada që përdoren, por seriozisht këto 5 vjetët e fundit përdoren gjithmonë më tepër për të ulur stigmën, për të pasur akses më të lartë, personat të cilët nuk mund të ndjekin gjatë gjithë kohës terapinë fytyrë më fytyrë që i themi me terapi, atëherë ndjekin këto platforma digjitale për të lehtësuar pra aksesin dhe për të pasur një trajtim efektiv. Problemi më i madh që është tani është sepse 90% e personave që vuajnë nga problemet shëndetit mendor nuk marrin trajtimin e duhur për këto problemet shëndetit mendor. Në vendet perëndimore është 50%, pra ky është quhet pra problemi kryesor për të që ne kemi dhe këto platforma janë duke ndihmuar për të ulur këtë numër. E qartë, megjithatë 2-3 këshilla të vogla, si mund ta menaxhojmë më mirë stresin? Nuk po flasim për njerëzit që kanë problematik, po flasim për njerëzit që janë në shtëpi, që ju është devijuar jeta këto ditë, kanë lënë punën, kanë lënë aktivitetin, janë të detyruar të rinë në shtëpi, duhet menaxhojnë fëmijët që duan të dalin, mund të kenë edhe prindër që duhet i menaxhojnë, pra cilat janë disa mekanizma të thjeshtë? Është e rëndësishme që dhe të mendoni për ata që janë më të izoluar dhe të kontaktoni. Kam probleme Skype-in, kthehem në studio. E falenderoj Arlinda Cergën. E njëjta pyetje vlen. Do doja të vazhdoja unë pikërisht këtë pyetje. Shumica e njerëzve ka nevojë për mesazhe të zakonshme, jo për përdorim platformash nëse nuk e ndjejnë të nevojshme. Dhe pikërisht mesazhet që do t'i fokusohen në disa drejtime për popullatën e përgjithshme. E para, duhet ta pranojmë këtë situatë. Pra të mendojmë që kjo është një situatë që po ndodh kudo. Nuk po na ndodh vetëm ne dhe nuk ka dallim me etninë apo me popullata të ndryshme. Së dyti, duhet mos i etiketojmë persona që kanë kaluar që janë infektuar pra nga virusi, si viktima apo si persona me Covid. Ato janë persona që kanë kaluar një infekcion, por që shumë shpejt do t'i kthejnë jetës normale, sikurse ishte të rasti i rindit. Një mesazh tjetër është të shmangim informacionet e tepërta, ndonjëherë të panevojshme. Rekomandon Organizata Botërore e Shëndetësisë, po thotë fuqishëm, mundohuni ta fokusoni informacionin në burime të besueshme, por edhe 1 ose 2 herë në ditë, jo tërkohës, sepse lajmet e shpeshtat me njëhershme rrisin nivelin e stresit. Dhe pastaj, pa diskutim, kujdesi për fëmijët, angazhimi fëmijëve në familje, bërja e tyre pjesë ose e prindërve pra pjesë e lojrave të ndryshme, kujdesin ndaj të moshuarve, le të themi,
vullnetarizmi, sikurse rekomandoi gjithashtu dhe Erindi, janë masat përgjithshme që rrisin edhe vetbesimin në popullat. E kuptoj. Ndërkohë që më bëni gati, ju lutem, Brikena Alkojën është psikiatre në qendrën e shëndetit mendor numër 1 për të parë në Shqipëri se si është aplikuar kjo platformë. Unë do të dalem pak tek momenti, pra dikush vendos të testohet në platformën tuaj, ta themi thjesht. Si operohet? Hapi i parë, po të shkojmë në Google dhe të shtypim I fight depression, është vetëmi rast se ne do ta bëjmë në anglisht, sepse platforma fillimisht është në anglisht. Në Google direkt të hapet një platformë në gjuhën angleze. Ndoshta mund ta shikojmë edhe në ekran. Dhe po të klikojmë këtë gjë, majtas dalin flamurët që tregojnë komsin, pra përkthimin, le themi. Dhe në momentin që ne shikojmë flamurën shqiptare, klikojmë tek flamuri shqiptar dhe gjithçka kthehet në shqip. E kuptoj. Tani, platforma ka 2 komponentë rëndësishëm. Komponenti i parë është informacion i përgjithshëm për çdo. Është falas, nuk kërkon asnjë lloj impenjimi, thjesht dhe të shton dhe interesin për të lexuar. Për shembull, tani këtë ditë që ne jemi në shtëpi, mund ta përdorin shumë mirë dhe për të marrë informacion. Informacioni ndahet në disa kategori. Për popullatën e përgjithshme, për të rinjt vetëm, për profesionistët ku hynë edhe gazetarët, për mënyrën se si duhet ta transmetojnë lajmin, për profesionistët shëndetësor, për farmacistin, për policin. Pra, të gjitha ato targete që kanë lidhje me përcjelljen e mesazheve. Dhe në fund të faqes kryesore, pra po të klikosh në secilin nga këto rubrika ka informacion pafund. Në fund të faqes kryesore ka një link që thot testohu. Në momentin që klikon atë link të del përpara një pyetësor me 9 pyetje. Dhe unë kur ju solla këto pamje, provova ta plotsoja vetë me pikat të egzageruara, pra për të treguar që kishte një nivel ankthi dhe depresioni, për të parë si do reagonte sistemi për të më dhënë përgjigjen. Dhe përgjigja ishte menjëhershme, ju keni nevojë urgjente të shkoni tek mjeku. Pikërisht pra ishte një lloj testimi për ta kuptuar që funksionon apo jo dhe të jep dhe alternativat se ku mund të shkosh. E gjitha është në shqip mirë? E gjitha është në shqip. E kemi që në fillim. E gjitha është në shqip, është personalizuar, ti hy në çdo moment, në çdo kohë. Dhe në momentin që dalim që kemi nevojë për tani në momentin që del që ke nevojë, deri tani para Covidit ka qenë që kjo gjë bëhej vetëm në qendrën komunitare numër 1, po flas për Tiranën. Dhe një psikolog kur shikonte një pacient që i vinte aty, që nuk e dinte ekzistencën e platformës, por që kishte shenja të lehta depresioni, atëherë i rekomandon edhe aktualisht përdorimin e platformës duke e trajnuar minimalisht. Duke e treguar ato gjëra që unë thash pra se si hyhet në platformë. Dhe në momentin që personi pranon, atëherë automatikisht sistemi i jep një password. Tani. Dhe në momentin që hyn në password, gjithçka është konfidenciale, ne nuk shikojmë asgjë. Dhe këtu hyn ajo që quhet telemjekësia. Eksakt. Sepse këshillimi bëhet online. Tani, sa efikas është këshillimi online nga këshillimi sy më sy? Atëherë, do ta themi, kjo metodë nuk e zëvendëson këshillimin ballë për ballë. Absolutisht jo. Por kjo është për ato raste kur individët kanë stigën të shkojnë. Mendoni rastet e reja, një vajzë e re apo një djalë i ri që nuk do të shkojë të identifikohet si person me probleme të shëndetit mendor në klinikë. Dhe në po të shikoni, po të ndishni realisht se si ndodh, po të shkosh në qendrat komunitare, ato që shikon kontingjenti më i zakonshëm që shikon janë të smurët e rënd. Se si është në qendrën komunitare numër 1, do të kem tani Brikena Alkojën në lidhje të drejt për drejt me Skype. Brikena, të përshëndes. Përshëndetje. Tani, ne teorikisht e mësuam se si hyet në platformë, I fight depression, të gjithë ata që na ndjekin e din që duhet të hyjë në Google të I fight depression, të shtypin flamurin shqiptar, aty bëhet përkthimi automatik në gjuhën shqipe dhe pastaj të plotësojnë një pyetësor. Nëse janë mirë nga shëndeti mendor, shumë mirë, mund të vozisin në faqen tuaj në internet edhe të marrin informacionet e duhura. Në të kundërt, ju kanë juve për të pasur këshilla online. Tani unë dua të di, në këto 18 ditë të karantinës me këtë panikun, si është prirja? Ka shtim të numrit të njerëzve që e kanë të nevojshëm këshillimin e mjekut? Teorikisht, është e pritshme një rritje e numrit të njerëzve që kanë nevojë për këshillim online edhe për një lloj ndihme apo mbështetje psikologjike. Por mënyra se si njerëzit kontaktojnë tashmë profesionistët ka ndryshuar pak. Që të thotë, vetë situata në të cilën njerëzit janë të izoluar dhe të vetë karantinuar, kufizon pak aksesin apo marrjen e shërbimeve drejt për së drejt, shërbime mjekësore, flas, dhe psikiatrike dhe psikologjike, drejt për së drejt tek profesionistët.
për arsye sepse do t'ju duhet të rrinë më së shumti brenda. Kështu që qasja për të marrë të tilla shërbime ka ndryshuar, që do të thotë nuk është se shërbimet e drejt për drejta, mjek pacient janë taksuar, por ndërkohë kërkesat për shërbime, për këshillime, sigurisht që janë rritur dhe është më se e pritshme dhe më se e kuptueshme ky trend në një situatë pandemie. Është e mirënjohur tashmë në botë. Brigena, më falë që të ndërhyj. Kush kërkesat nga vinë më shumë? Nga mosha të reja, nga burra, nga gra, si mund të bësh një ndarje për shembull ose një mesatare, kush janë më të prekurit që kërkojnë më shumë këshillim? Ata që kërkojnë më së tepër me këshillim, besoj që janë moshat e mesme dhe kryesisht të seksit femër. Dhe jo pa qëllim, sepse ato në fakt në këtë situatë izolimi mbajnë edhe barrën më të madhe, që do të thotë pavarësisht se jetojnë në familje, do duhet merren me gjithë organizimin ditor të aktiviteteve në shtëpi, do duhet merren me fëmijët, ndërkohë nga ana tjetër ekziston ankthi i madh i infektimit nga virusi, ndjenja të fajt që mund të kenë sa babau mos ja përcjell fëmijëve ose një i afërt mund të smuret, pra le të themi arsyetimet që bëhen janë nga më të ndryshme dhe nga më të shumëllojshme. Megjithatë, një këshill online për të gjitha tani dhe unë dua të përfaqësoj gjitha këto zonjat e mosha e mesme, le të jemi nga 30 e lartë, të gjitha jemi njësoj, kemi frikë, nuk e lam mirë shtëpinë, mos erdha harrova të laj duar dhe preka këtë, mos futa koronën, mos takova një njeri dhe do të thënë janë 1001 pyetje. Na jep një këshill të gjithëve të qetësohemi pak se jemi të gjithë pak a shumë njësoj. Këshilla e parë është që të mos ndihen keq që kanë frikë. Domethënë është një reagim shumë normal. Të mos ndihen keq nëse preokupohen për të afërmit e tyre. Por nga ana tjetër, në momentin që zbatojnë këshillat dhe udhëzimet e dhëna nga organizatat botërore e shëndetësisë, udhëzimet që nxirren nga qeveria, mendoj që gjitha këto janë faktorë që lehtësojnë, le të themi, ankthin dhe shqetësimin e të gjitha femrave. E qartë. Brigena, unë të falenderoj shumë dhe do të kemi mundësi edhe në emisionet të tjera të lidhemi sepse platforma nuk mund të sqarohet me një emision, do ta kemi vazhdimisht në emisionet tona, me shumë kënaqësi i presim, i mirpresim këshillat tuaja, faleminderit. Faleminderit, ditë të mbar, shëndet. Do të kalojmë në një hapësirë publicitare, pasaj do të kemi lidhje me Italinë, me Gjermaninë, ndoshta edhe një lidhje tjetër me Londrën për të parë se si është situata e Covidit atje dhe në mbyllje të emisionit patjetër që do të shtjellojmë përsëri platformën I Fight Depression. Unë e luftoj depresionin. Mbas publicitetit. Te historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 44 44 4 ose nëpërmjet e-mailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Atëherë kthehemi në studio, do të kemi një lidhje me Milanon, është Sonela Spase, është mjeke okuliste në spitalin e San Rafaelos. Sonela, të përshëndes. Përshëndetje, Mirela, unë jam Sonela Spase, po jetoj në Bergamo. Dhe punoj në spitalin e Ponte San Pietros, që bën pjesë të grupi, në të njëjtin grup me spitalin San Rafaele. Jam okuliste. Po, për para se të filloj intervistën me ju, keni një mbiemër të madh, jeni mbesa e Stereospases e shkrimtarit të njohur shqiptar, megjithatë si paraqitet situata në Bergamo? Situata në Bergamo është dramatike dhe më vjen keq ta them këtë gjë. Ne jemi 2 deri 3 javë përpara vendeve të tjera dhe kemi arritur në stadin kur sistemi sanitar është saturuar. Kështu që spitalet janë saturuar edhe reanimacionet dhe njerëzit tashmë nuk vinë më në pronto soccorso sepse pleqt preferojnë të vdesin në familje pranë të afërmve të tyre. Dhe moshat mesatare që janë moshat 50-60 vjeçare
kur kanë sëmundje të tjera, preferojnë të ashtynë sa tjetë e mundur në shtëpi dhe të mos rrezikojnë që mos gjejnë vend në për spitale. Kështu që situata është me të vërtet dramatike. Shpresoj që Shqipëria të mos arrijë në këtë stad dhe njerëzit të ndërgjegjësohen për rrezikun që ka kjo sëmundje. Edhe këtu e morëm lehtë dhe nuk e kuptuam mirë që në fillim rëndësinë e kësaj sëmundjeje. Kishte njerëz që vazhdonin punonin, kishte njerëz që dilnin, vraponin, dilnin në përparqe, u bën ndeshje sporti, nuk u respektuan distancat, nuk mbrojtën mjekët që ishin në stadin e parë, ishin ata që përballeshin me sëmundjen më të rëndë, kështu që shumë mjek dhe infermier janë sëmur. Për fat, shumica e tyre po shërohen, por kemi edhe humbje, kështu që duhet pasur kujdes, mos e nënplotësoni. Kjo është ajo që mund t'ju them unë. E qartë, si është, besoj se të pyes se si është gjendja shpirtërore e qytetit, është e tepërt. Gjendja e qytetit është luhat. Luhatit edhe mërzitjes, edhe dëshpërimit, kur shikon tu, po. Sa keq, kam Skype-in keq. E falenderoj Sonela Spasen, më vjen shumë keq që nuk mund vazhdoj dot bisedën me të, ndërkohë më bëni gati një Skype tjetër, ju lutem kë kam në Skype për pak. Nga Bergamo... Kjo është eksperienca e keqe. Kjo është eksperienca e keqe dhe si mund të menaxhojmë të kalimin nga një gjendje në tjetrën. Dëgjojmë dikë që është i shëruar nga Covid, jemi optimist, frymëzohemi, tani dëgjojmë këtë realitet nga Bergamo dhe kemi një përplasje. Unë do thoja, Mirela, mundësisht të shmangim. Informacionet e panevojshme që nuk rrisin entuziazme, por përkundrazi shtojnë nivelin e stresit dhe të ankthit, do të thoja që ti më njanonim. Sepse situata e Bergamos nuk ka lidhje me situatën e Tiranës, që ka numër më të madh të rasteve. Kështu që hajde të gjejmë, le të themi, persona që inspirojnë pozitivitet ose lajme pra të tilla, por nuk është nga ana tjetër. Asnjëri s'ka të drejtë të mohojë informimin e popullatës për atë që ndodh realisht, për të kuptuar dhe rëndësinë që ka kjo lloj sëmundje dhe rëndësinë që ka masat parandaluese për të shmangur pra një katastrofë të tillë siç është rasti që sapo dëgjuan. Në fakt Bergamo është rasti më i keq. Unë them që nëpërmjet Sonelës ne marrim dhe një mesazh kujdes, kujdes, kujdes. Edhe mesazhi që do thoshte Sonela do të ishte pikërisht ky. Ruani ato rregulla bazike, pra zbatojnë ato rregulla bazike që lidhen me pamundësinë e përhapjes së virusit. Dakor, do të kem tani një lidhje me Gjermaninë. Ermal Xhao, mjek shqiptar atje. Ermal, përshëndes. Përshëndetje. Atëherë si është situata në Gjermani? Si nisi kjo javë? Si u mbyll ajo tjetra? Atëherë, aktualisht jemi akoma në një fazë të vazhdueshme të rritjes së të infektuarve me COVID-19 në Gjermani. Ngadalësimi i kurbës ende nuk shifet. Shifra tashmë ka kaluar rreth 62.000 të infektuar, ndërsa mortaliteti ngelet ende i vogël, është rreth 0.8%. Masat për qytetarët tashmë dihen nga të gjithë, nuk lejohet kontakti social për më shumë se 2 vetë, ndërsa për sa i përket masave në spitale, sa vjen dhe përforcohen, filtrimi i pacientëve tashmë bëhet në çdo hyrje nga një staf i specializuar, por gjithashtu edhe filtrimi në telefon nëpërmjet qendrave shëndetësore. E qartë. Ermal, ti së bashku me mjek të tjerë shqiptar keni krijuar atje shoqatën e mjekëve shqiptar në Gjermani dhe keni ndërmarrë dhe një iniciativë për t'u ardhur në ndihmë bashkombësve tanë përmes telemjekësisë. Ma shpjego pak cili është qëllimi i kësaj iniciative dhe si po e realizoni? Atëherë shoqata është krijuar që në shkurt të 2019-s dhe qëllimi aktual
është që ne të ndihmojmë bashkëkombësit tanë në Gjermani nëpërmjet kësaj lloji telemjekësie, pra ne japim përgjigje për çdo dhe konsulencë për çdo pyetje mjekësore në formën e kontaktit me emailin ton ose nëpërmjet telefonit, dhe këto kontakte ne I kemi bërë të dukshme në faqen tonë të Facebookut. Ndihma nuk është vetëm për pacientët, por është gjithashtu edhe një ndihmë për spitalet, pasi në këtë mënyrë mund të shmangim disi mbi popullimin e urgjencave sidomos dhe raskapitjen e personelit me rastet banale, që nuk e kanë të nevojshme paraqitje në spital. Pra, rrisim fokusin për pacientët që e kanë në nevojë paraqitje në spital. Dëgjoj, Ermal, Italia natyrisht që ti e di që është një kolaps I vërtet, po ndiqet nga Spanja, Gjermania, do të ketë situata të tilla apo sistemi mjekësor mendon do të përballojë edhe nëse do të ketë flukse? Aktualisht ne kemi një fazë ende të qetë, nuk kemi fazë kritike, por ministri tha që mund të jetë edhe një fazë përpara stuhisë, pra nuk përjashtohet ende një fazë kritike përpos numrit të madh të shtretërve dhe numrit të madh të respiratorëve, pra nuk përjashtohet. Ndërkohë, qytetarët gjermanë I respektojnë rregullat për distancat sociale, për mos dalje në grumbullim, pra ka një disiplinë qytetare? Po, populli gjerman është shumë I vetëdijshëm, sidomos moshat e larta e kanë filluar që në fazën e hershme, para se të përshkallëzoheshin këto masa. Kjo shpjegon edhe disi numrin e të prekurve, që është relativisht I vogël I moshave të larta. Por çdo qytetar është I ndërgjegjshëm dhe rrugët janë bosh. Ermal, unë të falenderoj shumë, e vlerësoj shumë nismën për të përkthyer në fakt një manual që ju vjen në ndihmë mjekëve të reanimacionit për të kujdesur dhe ndihmuar pacientët me COVID-19, është një përkthim të cilin ju e keni kryer. Faleminderit edhe një herë Ermal Xhaho. Ne pam situatën në Itali, ne pam situatën në Gjermani, emocionalisht përpunohet ndryshe në Gjermani, ndryshe në Itali, ndaj them, kemi dhe një miks emocional këtë periudhë. Si ta mbajmë të tajfunin e emocionet, sepse jemi njerëz, dil nga një gjendje në një gjendje. Është shumë e vërtet. Unë vazhdo të theksoj faktin që duhet që kemi anët pozitive, që edhe nëse këtu do të kemi rritje të numrit të rasteve, shumica e këtyre rasteve do shërohen, edhe nëse do të kemi pra përsëri rritje e numrit të rasteve, këto raste do të kthehen një jetë normale pas 2-3 javësh, kështu që nëse ndjekim masat që ka caktuar qeveria, por edhe ato masat personale që lidhen me higjienën personale të duarve dhe higjienën respiratore, apo diskutim pas të distancimin fizik, do thoja, më tepër se sa social, them që shanset I kemi shumë të mira për të mos arritur në këtë lloj krize siç janë shtetet të tjera. Më bëni gati, ju lutem, Belinda Mero, është gazetarja jonë, do ta mbyllim në fakt me pamjet e Tiranës, do të realizonim një lidhje me Londrën, nuk kemi kohë televizive për ta bërë lidhjen me Londrën, ndjes në emisionet e tjera patjetër që do të jetë. Kjo është Tirana në këto momente. Ka rreth 29 minuta që ka hyrë regjimi që me cilin tashmë jemi mësuar. Mbas orës 1 askush s'lëviz, por unë shikoj lëvizje në fakt në rrugë dhe lëvizin njerëzit vetëm me autorizim dhe me leje, ndoshta të gjitha makinat që shoh duhet të jenë të autorizuara për të lëvizur në këtë moment. Nëse të dëgjoj, Bela, po. Atëherë, siç e shihni emisërisht te kryqëzimi I shkollës Vasil Shanto, bulevardi Gjergj Fishta, po vijojmë të përshkojmë rrugën Muhamet Gjolesha në drejtim të 21 dhjetorit. Lëvizje ka ende të automjeteve. Deri tani kishte edhe të këmbësorëve, sigurisht që intensiteti është ulur, por ka ende njerëz nëpër rrugë. Shpresoj dhe besoj që duhet jenë me lejet për kacet dhe me autorizimet për lëvizjet e tyre. Deri diku fluksi ka rënë, po ka ende qarkullim të njerëzve edhe me automjete edhe të kalimtarve nëpër rrugë. Në fakt, siç mund ta shihni edhe tek pamjet e drejt për drejta,
Ora ndërkohë shënon 13:30. Në fakt duket sikur ka një lloj liberalizimi në për lagje. Ndoshta njerëzit lëvizin pak në lagje dhe është më e vështirë të lëvizësh bulevardin qendror Tiranës. Duket si më e sigurt ndoshta. Më e sigurt, por Covidi nuk hyn në çdo cep, nuk përzgjedh lagjen për shembull. Një lagje dua, te lagja tjetër nuk kaloj. Kështu që nëse regjimi është për të gjithë, duhet të jetë për të gjithë, sepse jemi të gjithë të rrezikuar. Të rrezikuar, po. Jemi me pamje të drejtë për drejta. Po. Patrullave të policisë që qarkullojnë vazhdimisht, po. Patrullat e policisë qarkullojnë në gjë moment fakti falenderoj, sepse janë gjithmonë në krye të detyrës bashkë me mjekët. Dhe në një nivel risku, pa diskutim. Patjetër, së bashku me mjekët, policët, bashku me gazetarët. Punojnë edhe gazetarët, patjetër edhe gazetarët, sidomos gazetarët e terrenit po bëjnë një punë shumë të mirë, po hyn atje ku është deri në maksimumin e mundshëm, atje ku është dhe virusi për të paraqitur luftën që po bëhet për ta parandaluar. Janë këto pamjet e Tiranës në këto momente që transmetojmë. Ora shënon 13:32 minuta. Supozohet që të ketë 32 minuta që ka hyrë ndalimi i regjimit, ndalimi i qarkullimit, pra ka lëvizje këmbësorësh, ka lëvizje makinash, mos të harrojmë që është një ndër nyjet më nevralgjike të Tiranës ky kryqëzim. Në kushte të tjera nuk do të kishim mundësi të kishim këtë pamje, sepse në këtë orar 21 është gjithmonë plot me makina, me këmbësor. Edhe kjo pamje është e pazakontë për të. Megjithatë, Belani duhet ta mbyllim, mund të falenderoj shumë për pamjet që solle. Okej. Nëse do të shtoje diçka, ma thuaj në fund. Jo, do thoja thjesht që megjithatë pavarësisht mbi ngarkesës që jemi mësuar ta shohim, koronavirusi ja doli që ta zbrazi edhe këtë kryqëzim. E vërtet është, megjithatë. Koronavirusi na mbylli në shtëpi, koronavirusi na ka vendosur në një regjim karantine, koronavirusi po na bën të kalojmë nga një gjendje emocionale në tjetrën. Megjithatë, ajo që unë kam thënë dhe do vazhdoj ta them në këtë studio është që të gjithë kemi frikrat tona, të gjithë kemi pasiguritë tona. Unë nuk e di se si do t'ja dalim, po për një gjë jam shumë e bindur që ne do t'ja dalim. Mirupafshim në emisione tjera. Faleminderit shumë, Genta. Ajo kthye në një forcë shkatruese për veten e tij dhe për neve. Nuk rrethej dot dëshpërimin. Ishte ndryshe nga të tjerët. Dhuna vazhdonte psikologjike, fizike, dhimbja më e madhe që mund të prek një familje.